Organet zbatuese të ligjit shprehin rezerva për propozimet e Ministrisë së Drejtësisë që synon ashpërsinë të dënimeve për krimet e konsideruara urbane, dhunën në familje dhe armbajtjen pa leje. Unioni i gjyqtarëve mendon se egërsimi i krimit kohët e fundit kërkon një përgjigje më të ashpër, por Gert Hoxha thotë se është politike gabuar penale heqja e lirimit me kusht. Nëse do të kemi parasysh dënimi për vrasje është 10 deri në 20 vjet, vrasje thjesht, ndërkohë që dënimi për mbajtje pa leje në ambiente publike parashikuar nga ndryshimet në paragrafin e 3 të nenit 278 është minimumi 10 vjet. Nga ana tjetër, dënimi për personat që prodhojnë armë është nga 5 deri në 15. Unë këtu shoh një mosrakordim të dispozitat të reja me atë frymë që ka patur Kodi më përpara, për arsye se prodhuesi të shkojë gjithmonë më tepër se mbajtësi. Ndërsa shoqata e avokatëve penaliste shet të paplot paketën ligjore të ministrisë. Asnjë propozim në lidhje me veprën penale të parashikuar nga 283.1 i Kodit Penal, që ka të bëjë me prodhimin dhe shitjen e lëndës narkotike dhe konkretisht për përdorusit e lëndës narkotike apo persona që kapen me sasirat pa përfilshme 5 gram mashash ose 0.4 gram kokainë dhe heroinë, për të cilë ka dënime të ashma nga 5 deri në 10 vjetë burgim. Ku sot në burg, me të njëjtë amas dënimi, që ndroj si persona që është përdorus me 5 gram mashash, ashtu dhe me persona që janë nga 100 kg deri në 1 ton mashash. Shoqata e prokurorëve të Shqipërisë përfaqësuar nga shkëlqim Hajdari pohon se gjithmonë ashpërsimi dënimeve i jep rezultate në parandalimin e krimeve. Ndër amendimet e ofruara janë rritja e dënimit nga 25 në 38 vite burg për vrasësit e autoriteteve publike apo policëve, apo ashpërsim të dënimit për krimet brenda familjes dhe fëmijëve.